Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 13 në RTK. Ju njohim në vazhdim me informacionet kryesore të ditës. Në qendrën e numrimit dhe rezultateve ka nisur rinumrimi i 12 vend votimeve nga 10 komunat e Kosovës. Zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi tha se arsyeja e rinumrimit të këtyre vend votimeve është se gjatë pranimit të materialit zgjedhor, këto vend votime nuk kanë mundur të pranohen si të rregullta. Numrimi do të bëhet në 12 vendvotime dhe të cilat do të takojnë komunave të ndryshme. Arsye se përse do të bëhet ky rinumrim, janë se gjatë pranimit të materialit zgjedhor, këto vendvotime nuk kanë mundur të procedohen si të rregullta. Gjatë pranimit të materialit zgjedhor nga këto vendvotime, formularet nuk kanë qenë të nënshkruar, apo në disa raste kanë qenë të paplotësuara. Vendvotimet të cilat do të rinumërohen, u takojnë komunave të ndryshme, komunat Gjakov, Fushkosov, Rahovec, Skënderaj, Suharek, Ferizaj dhe Vushtrek kanë nga një vendvotim, ndërsa Prizreni ka dy vendvotime dhe Podujeva tri të tjera të cilat do të rinumërohen. Ambasadori Gjerman në Kosovë, Jon Rohde, ka uruar Vjosa Osmanin për zgjedhjet e sukseshme të 14 shkurtit, ndërsa theksoj se votuesit kanë dhënë një mandat të fort për ndryshim. Rohde në një postim në Twitter shkruan se me Osmanin kanë diskutuar për formimin e qeveris, zgjedhjen e presidentit, sundimin e ligjit, luftimin e korrupsionit dhe për dialogun me Serbinë. Kreu i Lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka paralajmëruar krijimin e fondeve të sigurimeve shëndetësore. Ai nëpërmjet një shkrimi në Twitter thotë se askush nuk duhet të falimentojë vetëm pse sëmurët. Sipas tij, neni pas 11 i kushtetutës garanton mbrojtjen shëndetësore dhe sociale, andaj do të fillojnë me sistemin e informacionit shëndetësor, duke siguruar udhëzime klinike dhe licencim të profesionistëve për të lëvizur drejt krijimit të fondit të sigurimeve. Shikues të nderuar, do të lidhemi tani drejt për drejt me qendrën e numrimit dhe rezultateve, ku zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi do të flasë për media. Disa nga aktivitetet që po zhvillohen njëkohësisht këtu në QNR janë procesimi të dhënave të formularëve të rezultateve të kandidatëve dhe subjekteve politike, skanimi listës përfundimtare të votuesve dhe procesi vlerësimit të pakove të supozuara me fletë votime, të cilat kanë ardhur nga jashtë Kosovës. Sipas të dhënave të deri tashme, QNR-ja ka arritur që nga 2382 vendvotime të procesojnë në sistem të dhëna nga formularët e subjekteve politike për 2100 vendvotime apo 88% e tyre, si dhe të dhëna nga formularët e kandidatëve për 1679 vendvotime apo 70% e tyre. Edhe në skanimin e listës përfundimtare të votuesve, cila ka shërbyer që votuesit të nënshkruan në ditën e zgjedhjeve, ka progres të theksuar. Deri më tani është skanuar lista përfundimtare nga 2035 vendvotime apo 85% e saj. Si që kemi bërë të ditur, ky skanim është i domosdoshëm për të na siguruar nëse ka ose jo raste kur ndonjë votues ka votuar në vendvotimin e të rregullt, por edhe në vendvotimin me kusht. Po ashtu shërbimi votues i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është duke vijuar me procesin e vlerësimit të rreth 43500 pakove të supozuara me fletë votime dhe selektimin e tyre, të cilat i kemi pranuar gjatë periudhës së votimit përmes postës. Ky proces i verifikimit do të na ndihmojë që të japim përgjigje se sa është numri i saktë i fletë votimeve nga jashtë vendit. Deri më tani, nga 11653 pako të supozuara me fletë votime që janë nënshtruar procesit të vlerësimit, janë aprovuar 8212 zarfë me fletë votime, dërse janë refuzuar 3435 zarfë me fletë votime. Arsyet e refuzimit e tyre janë të ndryshme. Disa prej këtyre pakove janë dërguar nga persona që nuk janë të regjistruar si votues jashtë Kosovës gjatë periudhës së aplikimit. Po ashtu, për shkak se disa prej tyre janë dërguar nga persona që janë refuzuar në periudhën e aplikimit. Rastet e tjera sipas të cilat do thotë janë refuzuar këto pako kanë të bëjnë me faktin se ato janë dërguar nga votues të paidentifikuar apo ka pasur votim grupor dhe kur në rastet kur pakoja që kanë dërguar kanë qenë të bashkangjitur dokumente jo valide nga ana e tyre. Nëse ka ndonjë pyetje? Sa i përket procesit e sotëm të rinumërimit, pra që janë nështruar 12 vendvotime,
Rinumrimi këtyre do të bëhet, do të thotë gjatë ditës së sotme deri në orën pas orës 2 besoj që do të përmbyllet ky proces. Ndërkaq sa i përket mundësisë që të ketë sërish rinumrime të vendvotimeve të tjera me rekomandim të qendrës së numërimit dhe të rezultateve, ne nuk mund ta përjashtojmë këtë për faktin se ka vendvotime të cilat janë në procesin e auditimit aktualisht dhe do të presim përfundimin e auditimit të tyre dhe për të ditur pra, për të parë rekomandimin e qendrës së numërimit dhe rezultateve, nëse ka nevojë që të ketë rinumrime të vendvotimeve të tjera. Zakonisht, pas pranimit të materialit zgjedhor, ideja e pranimit është që të evidentohet ndonjë vërejtje, ndonjë parregullsi e mundshme që ka mundur të ndodhë. Ta zëm, arsyeja pse KQZ-ja ka vendosur që të rinumëroj 12 vendvotime kanë të bëjnë me faktin se ne kemi vërejtur gjatë pranimit të materialit zgjedhor se formularet nuk janë nënshkruar nga ana e këshillave të vendvotimit apo në raste të caktuara kur ato nuk janë plotësuar nga anëtarët e këshillave të vendvotimit. Pra, edhe në procesin auditimit shkojnë vendvotimet të cilat ne gjatë pranimit të atij materiali vërejmë se ka ndonjë mësëpërputhje. Megjithatë, do të presim raportin e qendrës së numërimit dhe rezultateve, edhe lidhur me kutitë e votimit që janë në proces të auditimit, për të parë si çfarë do të jetë rekomandimi i QNR-s dhe sigurisht pastaj vendimarrja e QQZ-s lidhur me to. Procesi i fillimit të votave nga jashtë vendit, i votave me kusht dhe i votave të persona me nevoja të veçanta varen nga proceset të cilat i përmenda më herët, do të thotë nga progresi i tyre. Më një herë pasi të përfundojnë të gjitha këto, do të jetë mundur do të thotë që KQZ-ja të fillojë me numërimin e votave me kusht, votave nga jashtë vendit dhe atyre të persona me nevoja të veçanta. Pra do të përfundojë skanimi i listës përfundimtare të votuesve, procesi i vlerësimit të pakove, të cilat i cili po ndodh aktualisht në QNR për të mundur që të vijojmë me numërimin e këtyre votave. Faleminderit shumë dhe jemi në kontakt. Kreu në dorheqi i Lidhës Demokratike të Kosovës Isa Mustafa për mas një reagimit gjatë në profilin e ti në Facebook ka thënë se dorheqia nga pozita e kryetarit ka dhënë si akt moral dhe ju si akt pendimi. Ai ka shkruar se edhe po të kthejmë brapa do të drejton të një soj LDK-n duke ruajtur vlerat pro-evropiane dhe partneritetin me Shoban. Si pas ti në ndëshkuan sepse nuk u nështruan ndaj propagandës së majt, ndaj dhunës dhe presionit. Të penalizot një parti shtet formuese, padhunshme dhe pa korruptuar, është sinjali keq për të ardhën e këti vendi, ka shkruar ndër të tjera Mustafa. Kryetari i Shoqatës Miq të Amerikës Agim Regjepi deklaroi se qeveria në ardhje duhet të ketë prioritet marrëveshjen e Washingtonit të arritur më 4 shtator ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne do të jemi qartë edhe me kërkesat e me dëshirat tona. Veprimet tona të jenë konform momentit. Nëse ne do të bëjmë veprimet e mesjona, veprimet e duara, momentin e duara, apo nëse ne ju paraprim veprimeve të tona me kërkesat që aktuam, ju të presim që të na servohen ato veprime ose ato detyra, me siguri ne do të arrim të ta kanalizojmë, ne do të kemi prioritet, pasi që presidenti Biden i dërgoj 3 ditë ose 4 ditë më parë presidentit Serbis Vučić edhe potencaj që prioritetit tyne duhet jetë edhe prioritetit Serbis, vendosja e marveshës me një marveshë përfundimtare me njojnë e përbashkë me dy shteteve. Unë nuk di qëfar mesajit tjetër maj kjartë mund me konë, edhe kur dhjetë edhe një fakt plësus që Zoti Biden, mirë po një kësirës të dhe shtetet e bashkumet e Amerikës, mos të thëmë këta në politike vetëm si demokrat, po e diskutojmë si institucion, po e diskutojmë si përfasu shtetet, si kreju shtetet. Qeveria e arshme, po qeveria, kryeministri e arshme, veprime do t'i bëj nështë atë shumë matë mira se sa ere në kalumë, sepse më siguri e ka marrë një përvoj matë mirë, e po sasirisht do t'apeloja të qeveria re që kërkesat karsi shteteve të bashkume të Amerikës të janë decidive. Politika amerikane karsi Kosovës asë njerë nuk kanë ndryshu. Pamasisht, kush ka që janë presidentat, apo kush dhe tjetë president.
Platforma Drejtësia sot nga grupi për studime juridike dhe politike ka shpalosur të gjeturat e analizës mangësit e akt akuzave në veprat penale korruptive, ku u tha se ka pasur munges të kualifikimit të veprës penale për caktimit të palës e dëmtuar ekspertizës financiare dhe përshkrimit të gjendjes faktike. Mangësi kryesisht kanë të bëjnë me mos përcaktimin e sakt të vlerës së dëmit, pra mungesës së ekspertizës financiare, pastaj mungesa precizimit të palës së dëmtuar, si dhe paqartësi në paraqitjen e sakt të veprimeve inkriminuese të akuzuarve. Këto dhe disa mangësi të tjera janë analizuar konkretisht në akt akuzën e rasteve si Toka 1 dhe 2, pastaj në rastin Veteranët, rastin Pronto e tjerë. Ndërkaqë në kuadrë të prokurive themelore të Kosovës, drejtësia sot ka analizuar 7 akt akuza, në të cilat janë hasur të njëjtat mangësi si tek akt akuzat e ngritura nga prokuria speciale. Nga analizimi këtëre, drejtësia sot ka gjetur se, në 3 nga akt akuzat e analizuara, vërehet mungesa kualifikimit të sakt të veprës penale. Një problem i tillë vlerësohet të shkaktoj paqartësi, dhe huti juridike në aspektin e saksisë së veprës penale, për të cilën akuzohen të akuzuarit dhe ndërlidhje së saj me veprimet që dyshohet të jenë veprime kriminale. Së dyti, në 4 nga akt akuzat e analizuara, vërehet mungesa përcaktimit të palës së dëmtuar dhe dëmit